Princeshë Elia Zaharia si rrallëherë në Instagram, pranverë e munguar. Princeshë Elia Zaharia Zogu është padyshim një nga femrat me elegante dhe sharmante shqiptare. Elia gjithmonë ka rënë sy për klasin dhe hijeshinë pavarësisht se ka preferuar të shfaqet e thjeshtë në daljet e saj publike. Së fundi, princesha ka publikuar një ndër fotot e saj të rralla në Instagram dhe për shkak të situatës e ka shoqëruar me mbishkrimin, pranverë e munguar.